Bora Zemani dhe Olca Muhamedi zbuloj momentin më të vështirë në program. U detyruam? Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bora Zemani dhe Olca Muhamedi teksa kanë komentuar mbrëmjen e dishme në programin Ëndërtjerësit. Rreth programit të dashurisë janë shprehur se momenti më i vështirë dhe i sikletshëm ka qenë kur Andi dhe Tea duhej të dilnin çift nga programi, por në atë moment dolën në rrjet foto të Beartit dhe Teas. U detyruam të nxjerrim një lajmërim në rrjetet sociale e të thoshim se ajo çështje do të diskutohet të hënën e ardhshme. Ori ka thënë, kur ka qenë momenti më i vështirë. Mendoj se dhe Bora është dakord me mua sepse momenti më i vështirë ka qenë Andi, kur shohim në rrjetet sociale që është që kanë shpërthyer foto të Teas dhe Beartit dhe në transmetim duhet të ishte takimi Teas dhe Andit. Por nga kjo gjë doli edhe diçka e mirë sepse sot Andi dhe Melissa janë akoma çift, të cilët janë njohur në këtë program.